datën 10 dhjetor, antarët e shoqatës shqiptare amerikane Skënder Bejon mblodhën së bashku në Manhattan për të përkujtuar 6 vjetorin e themelimit të shoqatës, si dhe për të arktuar së bashku në atmosferët e bresës fund vitit në New York, në Manhattan. Takimi ishte i përzemër, atmosfera krijuar edhe vllazërore, shoqata vazhdoi me sukses aktivitetet e saj sipas planifikimeve dhe programeve të miratuar nga kryesia. Aktiviteti më rëndësishëm në datën 26 nëntor, ku shoqata festoi me madhështi 111 vjetorin e shpallës pavarësisë. Vitin e kaluar, kryesia organizoi fest jubilare të 5 vjetorit të krijimit të shoqatës, ajo festua me madhështive përkushtim me çdo anëtar në Bronx në New York. Këtë vit u mendua që për vjetori 6 të përkujtohet një formë tjetër, një takim shoqëror në Manhattan, shoqëruar me pjesëmarrje të përbashkët dhe një çfaqje baleti. Anëtarët e saj zgjodhën të shikojnë së bashku artistin Nutcracker, kompozitorin Tchaikovsky me palerinë performues Clevis Tafaj dhe Bianca Skanderi, dy anëtar të shoqatës. Në takim mori pjesë kryetari i shoqatës shqiptaro-amerikane Skënderbej Zimer Laçaj, sekretari i kësaj shoqate Zonja Alketa Veshi, koordinatorët Zonja Majlinda Tafaj dhe Kentjana Pulku, antarët të tjerë të shoqatës dhe familjet e tyre. Antarët të shoqatës u pritën shumë të shamisi nga trupa e këti baletis dhe drejtore e koreografi e kësaj trupi Kjara Aikun. Artysit në qonë historinë e ti në vitet e Gjemanisë, vitet 1816, artysit Nutcracker, si pas kësaj traditi, konsiderohet një simbol fati, apo si shmund të quhet në mënyrë tjetër simbol i rebelimit të qetë. Në fund të shfaqjes, Kjara Aikun iftoi pjesëmarrësit të takoheshin me interpretuesit.